Spicy Show, epizodi 3, Musafir MC Krisha. Spicy Show. Spicy Show. Hot vibe. Good show. Spicy Show. Oh, Spicy Show. Bienvenue tout le monde dans l'émission Spicy Show. J'ai l'honneur de recevoir avec moi ici un des artistes les plus populaires du Kosovo, MC Kresha. MC Kresha, mirë se vjen në emisionin Spicy Show. Merci Jay, merci për invité. Merci à toi. Ah, thash mirë? Po. Unë mendoj se s'di frëngjisht, pa Jo. Për ndryshe, veç pak, se Kresha fut kogja frëngjisht, po bëhet kishe. Os, bo, veç unë veç me pretendo kem, unë veç me të, nuk jem tendencioz, pasha Zot. Nice, Vallai, mendoj se se di, po kur po më thon kështu, magnifik. Ah, c'est Jo, gentil. c'est bon. Merci beaucoup. C'est bon. Kresh, para se të fillojmë, qysh po nihesh? Mirë, Po nina mirë. Se kogja janë spicy. Vetëm fund emisionit. Okej, nice. Okej, Stash, për ndryshe, Instagram. E di që je tash në përfundim të albumit, nëse nuk gaboj. Ja. Okej, nice. Ja. Do të thonë informata të sigurta. Po e morra vesh për njerëzit mi. Okej. A ka fare emri ka, do të thonë albumi qysh ka më titullu? Frëngjisht e ka më shumë. Frëngjisht, a? Po. Ma shumë s'ka çfarë të them. Okej, nice. Edhe Okej. ka edhe emri, do të thonë, s'po du me bo reveal, se e kam revealin për me bo për në rrjetet e mia sociale, po besoj që një fjalë frëngjisht është. Okej. Të sigurt. Okej, do të thonë unë tash është pak një farë lloj enigme që do na. Ja. Okej, ani mas emisionit që japën, po, e di që kemi dhënë ekskluzivitet. Ja, besoj që Shumë shpejt. si del edhe emisioni që atëherë e bojnë reveal se. Okej, nice. Si ikum, nuk ta lo shumë pikë nëse bu marr. Okej, nice. Faleminderit edhe që ke ardhur. Faleminderit për ftesën edhe inshallah muj me përballu këtë farë. Ko gjaran është duhet E di, e di, e di. Okej. Më rënë jo me qu, po me përballu. Kresh, shkojmë me susën e parë, okej. Queso sin queso. Në shkollën e Skovilit mbi 2000. Ka të zënë sa me qitë, a pak a shumë, qysh do ti? Sa e ki normën, do. Okej, po. Që zakonisht unë e qetë qështu. Okej, që shte ki normën dhe se... A është nice? Okej. Që këto, të pimet që njerëzit. Më thanë edhe këtu në produkte, e mos që të beshëm se ko Ja, është... A mo është dorën e shumë. Romën, a vërtet? Po, je, po të kuptoj, po kuptoj. Po, është, për mu, për shembull, nashta deri që të si një, po, E, deri që të kemi nisi, që këne është pak va. për që ata thash, unë qëto e mora se pikë, Okej. pikë orientimi se po, si ma drejt, Okej. jo që pe i di cilat janë cilat. Kresh, na e kemi një zakon kështu para se me Okej. fillu një qitë, edhe Okej. gëzuar. Okej. Frangjesht e pedin që është santé. Santé, po, Okej. shëndet. E, santé. Santé kur tesh, santé kur pin, Po santé qa, kur pin. fix. A të më kërketa, është Jo, këtë, normal. Një, okej. Për gjatë. Ah, vështë. Nice, ha? Shku duke shia? I mean, e mirë. E mirë. E kisha bo nashta tortën e ditë lindjes me to. Okej, nice. Mua me përballu. Unë tash dhe ishtë më shumë vetë mirë, Okej, të nice, përballoj, okej. s'e kem problem. Kresh, e kam një pyetje kështu. Okej. Çka i pret artistat e ri në industrinë tonë muzikore? Që me të thonë tash se Veç thuje. be careful what you wish for, se nuk di, do të thonë, as ma mirë po thonë ato thonin në vjetër, qa ki, qa miell ki me korë. Okej. Nëse punon shumë, kur të mërish në një pikë ku kemi virë patikët edhe, kemi pas CV-në e musht, you know. Okej. Do të thonë, ma shumë kisha thonë qa muj mi këshillu, se jo qa i pret, se Okej, po, të shkoj varet pra- se cili ka shumë rrugë që më është mi zgjedh, you Po know. më morë qatë direktiv, për shembull, çka i kishe këshillu për shembull artistët e ri? Po në nisa ma shumë edhe shijoje se shpejt shkon. Nice. Okej, faleminderit Kresh. Po shkoj me susën e radhës. Okej. Gringo Bandito. Në shkollën e Skovilit mbi 5000. Ta haj shkëtësus, janë nisë me folë pak meksikan. Dhe ka dhe shihen pak meksikan. Po, Okej. edhe emni po të kallzon. Po dhe, Po, edhe tipike e kuqe, normal. Ti mirë, është perfekt. Që po do me myta çka ke, se. Që jo nevoja të qiti krejt, s'prazë këtë ato, në, po, se kam problem, luftojmë, edhe, po du me thonë, nëse, Je në luftë nëse si i ka jemi, të po? më mësu ma nalt, do me i qitë ma pak, se... Aha, okay, që unë pëlqes, nëse Po, unë vetë, po dhe vetës ma pak, do me Më kam po më valla regjia se unë pe kam çdo javë, edhe pe kam pak problem. Ja? Të, Ja, po. Aha, më dosh me matë vetën. Qëto është e këshilla e artistave të rinj. Ha, hajde, jo mos thonë se e pi kejt, qëre? E, okej. Prapë se ke bo ma shumë se tem, që është dush duj. Pasha, Që zoti, unë e në gjyja petës, se unë s'bëj hile. Okej, që veç pak. Okej, a, shkova. Me të pagu drejt që kjo më do të më djekë se kjo. Po dhe, tu të mësuat guja, edhe kjo vjen pak me vonesë. Pasha zotin në frigorifer temin që si kom një 20-30 se sa që të djekë shta, që ki shtëpia jam e djekë s'hojna. Po të më kallzove pak më prapa sken që... Gruaja jam hanë ma shumë djekë se unë. Okej. Po Po dhe motra jam. Po dhe dikush që e përballon, po. E që kishe marrë me tapi që të shishen kështu këtë me po të tapi është snu pa shoku, jam Po në thua? tapin kur kish qef, po. Okej, më në men në epizod tjetër. okej? Ja, jam snu pa në tapin pa problem. Është njeri që e të, njeri që janë ma djekë se snupën se një kërkon. Okej. Po pse s'po shkruajnë se ka gara që bojnë për shembull dhe po gjë, nëse ka si pasion se zakonisht njerëzit që hojnë djegë. Jo mërë se ka pasion që akona më hongër djekë se më. Okej. Kresha, cila është e vërteta e showbizit që publiku nuk e din? Nuk është jetë as në televizor. Po thu që ka diçka, më është më na dhom ndaj detaj. Nuk është në televizor. Se njerëzit tani kur e shohin artistin botën e showbizit menojnë që ata jetojnë që ato që del, atë nuk është ashtu. Rritën sa pak. Edhe ata e njerëz edhe bota e showbizit janë njerëz që shkojnë te shtëpia kur të kryjnë punën. Nuk jetojnë në televizor apo të. Po. Po po them më shumë për fëmijët, për ata që kanë Për ata ambicie. që kanë ambicie se zakonisht është rrugëtim goxha i vështirë, se nuk e din pak prapasket edhe snobizmi që është në rrethin tonë, do të thonë, ta që janë në showbiz, po e ke thonë shumë mirë që në jeta nuk është si në televizion. Gjithkohë është çashtu edhe në Zvicër, edhe në Francë. Edhe pse në Zvicër s'është një game shumë i rëndë kështu, Jo, është i shlagerave veç. Po. Eksakt. Ti të marrë se repin, si si. Po, de. Për shlagerat kallzojnë ata të lajnë. Ja, dha po. E kresh, po shkojmë me sosën tjetër. Angry Goat në shkallën e Scovillit mbi 20.000. Angry Goat me Sirenja pas kanë huq komplet këta me Vallaj, ama di pse këto? Se di pse. E, kjo sos e ka diqysh dreqin këtu, e sak for Allah që shtojnë të na. Kjo sos diqysh duket sweet, po tani vjen shumë e vonesë. Ama nëse i thove që i kim frigorifer ko gjatë që tu, besoj që ti s'ka me pas shumë efekt. Ja, man. Okej. Po më nej, efekt ka, po mu ma kona, s'po di ç'më thonë, Okej. se s'është s'po Jo, djega, mos më njerëzit si s'kam fucking shqisa. E, mirë, çto s'kom qitë shumë. Jo, ti që të sa dush, për mu s'ë problem, veç nëse dojna me shku kafuni, Po ja, që ashtu, më pëlqen thonë pak se me shpelagi pak. që mos e hasë problemi, unë. Ja, unë është koncepti është edhe unë, patjetër. Okej, qysh po Ata do? kërkur ti ka kapiolës, për mu i kam ushty kërkush me ty. E, Veç Alba Pullazhani që kam mujt, edhe pse e kam qenë në spital mas emisionit. Se? Se Koxharan e ka përballu të lukti. Ah, ja, ndodh. Qa, po ndodhi sa. Okej. Okej. Hajde, Më që po duket? Shija? e kisha bo iftar me to. Seriozisht? Po. Po, vallai. Ne, nice është. Mos të kish pas ashtu emrin shejtan s'ki iftar, kisha bo me to. Sa për se më Eksakt, dëk ama djekse. për me shijen e ka shumë të mirë. Po, do. Ata që e kanë për shembull që dojnë shijen sweet, shumë nice. Mos të shkolla haram. Se emrin la del Po koftë dhe larg. emrin, po ku edhe imazhin, se tosën e qatin dorë ti ftohë. Jo, valla, që të kënaqesh, mos e dhes televizorin se më. E kresh. Cila është sakrifica më e madhe që ke bën për muzikën, ama që nuk ja ka vlejt. A, nashta që kom bo kompromise me dikën që s'ja ka vlejt. Ja. Për shembull, nashta shumë dësane shumë të njerëzve nashta ishtë dashtë mi fol me shtagë. Pse Ja, tash pyetje tjetër s'më është me bëhet me hongër ato. A, po, a? Shtire pse. Kresha King. Ja, man, Okej. let's do shit. Hajde. Shkojmë. Nice, më pëlqej. Okej, Kresha shkojmë me sosën tjetër. Okej. Uh, Mo e men pyetjen tjetër ta. Okej. Dy pyetje direkt më më hile. A me një A unë të ik, të ik unë a vde. Zakonisht është shtyë sosi të apo pyetje sa dush. Son of Zombie. Në shkallën e Scoville-it mbi 30.000. Oui, le fils du zombie. Le fils du zombie, a fëmijët e, do të thonë, fils është shumë sa po. Ja, fils e ki dy, se edhe me S shkruhet në fond, po më ki me fils edhe mon fils, i ki dy atë. A, do të thotë mon, me edhe mon, do të thotë po. ndryshoj ka këto shumësin. Shumësin po, veç me me edhe me Voilà, voilà. Ç'është më ç'është më më mësu për shembull frëngjishtën. Ja, oj, po për shembull unë çto nuk i di, për sa pas di me fol frëngjisht. Mais si tu parles très bien. Se lidhëse, do të thonë, vetat, foljet nuk i di, edhe se kështu fjalë di. Jo, nice, jo, mu bile po a din jam shumë surprise. Comme ci, comme ça, comme ci, comme ça. Ah, mais c'est très bien. Tu pa të do, asi vali. Okej, krej shumë. Hajde. Po ta qes pak. Qet, qet, mos të Po, thotë se jemi veç jo, veç po do të thonë mos u mëno me myt apo dën. Ja, ja, nas, zakonisht se kem, a? Jo, Albene pas ke qenë në spital, hiç se ki. Në tokë në atë. Okej. Ë, diqysh edhe qerën e ronë që kjo, a? Ha? Që kjo sos, diqysh si petrol. A, këto, nëse unë çajën të kuqe mi konë, kështu, çajën në ngjyrë se kanë të kuqe. A, po thua? Okej, nice. Ja, Okej, veç pak, e kem një adet, a di çfarë po bojna? hajde. Ë, pim shumë i kështu direkt, 1, 2, 3 dhe pekshim njënë tjetër në sy. Jo. Po. Qashtu zakon, no, a? Për emision, apo? A, qështu? Qashtu, ha, Hajde. qashtu. 1, 2, 3. Një shtatë herë u ki busi, tu, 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 tu. Që unë jam shumë serioz, okej? Unë nej shumë drejt, të të shumë në sy. Pas Okej. sopa i shkum, nice. Po morna. Po. Jo, jo, nuk më shqetëson kjo, vazhdojmë. Jo, vazhdoj, vazhdoj. Kresh, qa menon për universin? Vallajnë tani Ja nisë me të kallëzu që menoj në për universin, menoj që mesëm tani një 2 ora, 3 ora, 5 që të në emision dhe i hup koncepti i kësaj këtij show veç menoj që është Ose po ta bëjmë ma shkurt për misionin Artemis 2. njëjtë, s'bone kur gjë ma shkurt. Po thua, jo, ndërsa me ta nimu, edhe. Jo, të, ja, na keni nimu, na keni. Ja, na keni. Na, universi numër një nuk është Zoti. Okej. Zoti ka kriju universin, e për tjerat, unë bojnë Allah që dush. Okej. S'po du me një ma fillët se veç qelen do tema ku se cili ka ka një opinion, Okej, a e menon ma që shumë të gjykohëm na që e kena dhonë privacin tonë për me arkëtu opinionin. E kur ka se cili opinion, është vështirë mi knaq këtë. Okej. A menon që është universi Love and Peace? Jo, a? No, no. Pyetjen e dytë e ka e bën, nuk më është me bo pyetje. A mo ju se unë e për bashkëbisedim? a Ja, ja, ja. Ha? Pyetje. Po, Janë thu, me 10 dalë pyetje. qëtu Për me na ja. ul çto ke thonë janë 10 pyetje, 10 pyetje 11 tash. Hajde, kresh, okej. Peppers Up. Në shkallën e Scoville-it mbi 40.000. A shkojmë vllata e fundit direkt. S'kem çfarë A, zon. po, a, jebe se kamerat i këna bon kështu, po Me shku ka dale, a, po, me të mytë ka dalë dale, Ka Killing Me dalë. Softly. Në rrit drejtat e kongës të Fugees, Killing Me Softly. se. Po shkoj ka ashtu. Vallaj, kompania, ja, a, ja s'pinja se teme, se... Az, s'po Ja, gëzoj, ja, ja, s'gëzoj. Okej, Kresha. Nice. Ça va. Kështu është, s'mikona shvesh për Mm, ja, s'mi. Këtë tillta. Shumë be diqysh po. Se ka shihen kërë gjatë mirë, po... A dim Se për pikon emision bibine. kishe. Eh, Për emision kishe shije pa lidhje. e, qa me po, po, që, me, si pas mundësive. Po le edhe djekse edhe e keqe. Qa është? Diqysh bad. Ha, edhe pyetja mund të më konë është ta bad, po, I don't për care. mu, okej. A duhet të legalizohet marijuana në Kosovë? A, për shërbim med, Medikal. medicinal po. Okej. Dhe merr shteti ta tema dhe nësë. Po dhe se ma shumë për qëto, a kupton, po a mendon që e ndihmon ekonominë e Kosovës kjo? Pa më në gjithçka që tatimohet e ndihmon. Po ka njëherë, a din se mund të më konë pyetja kontradiktore. Zakonisht me kanë Këtë rast nuk e. Po, okej. Nuk e kontradiktore as pak. Okej, nice. Okej, Kresh, po shkojmë me Susën. Da Bomb Evolucion në shkallën e Scovildit mbi 200.000. E kem një challenge me këtë sos. Okay. Hajde për hajtë në kuftë. Thirret Truth and Burn. Okej. Okej. Edhe unë i kam dy opsione me t'i dhonë. Jam me pi, jam me, jam me hongër sosin, jam me. Jo, e tash. Aha. I kem, për shembull, një emër shqiptar, Po, një reper shqiptar, okej? po. Që nuk e respekton si artist. Edhe e dyta është bashkëpunimi që je pishman që e ke bo. Do të thonë dyjat, nëse nuk përgjigjesh, e kini freestyle 30 sekunda me fjalën s'po ta jap më njëherë, i ki nër këtë drosën, i ki tri fasoleta të shkruar kështu atin. Edhe aty të ne e zgjidh një kartë edhe e bën freestyle me qatë fjalë. Ja. Okej. Okej. Është pak po, Okej. a jem okej? Ja. Go. Shtojt. U më falë. Shkoj do na. Merci. A mua të tjetë. Po nan. Ça va, më? Ja, perfekt. Në spital se kom njetë me shku në knajt. Ja, po. A për me, a ki me përfundu tash? Je, se kom njetë me shku në spital. Qëre, s'kem sponsor, atë se spitali amerikan i shkon nice. Ja. Po, Okej, Më Kresha. është për një sajnë ja kom mërzi me hongër djekst se më shkojnë hundë. Po, bërë për... A? Pi djekstit. Po, Po, është një sen, zgjadin, që kur të hajsh djekst, dhe shohet dopamina e lumtunisë. E bosh i lumtun, se ata njerëzit kishin. që hajnë djekst janë të lumtun. Po dhe, zakonisht edhe emisioni bëhet shumë afan gjatë unë e kom përzgjedh pak që direktiv se t'jep një farë vullneti. Fan me djeg, ju do. Fan koncepti. Okej. Okej. Um, Bashkëpunimi me Blerën. Okej. Ja. Perfekt. Okej. Ja. Do. You got the answer. Ka dhash Okej. përgjigje. Nice. A freestyle s'me me ta. Pay per view. Okej. O, me ne serios si ka susë shumë mirë. Telefoni shi, po. Në mirë, po. Ja, kjo shkon në se, mirë. Shkon atë tjetra. Më ka dashë se do të me posa kifin. Ja, ta krap do me myza. Wow. Okej, u përgjigj pyetjes parë, u përshkon për pyetjen e dytë. Okej, no. Veç pak. No, no. Ti ke dhënë pyetjen e dytë. Jo, unë jam përgjigj, ti ke pas, ke thonë më Po, po. me zgjedh një opsion. Unë po du me vazhdu, po ne. Po nuk është po dy pyetje më në pyetje. A me, unë si koncept, thash. Me Jo. shku me vazhdu, o susa, o shit. No, no. Mikrofoni ka i mrena. Hajde, hajde, vazhdo. Ka ja, unë më... Për përballoj ka kogja. No, no, se përballoj, po unë jam i fisit Berish, na e kena i natin e madh. Po thua? Ja. Unë për ndryshe jam i gjylekar, të një... Valla valla më të flis paske. Po, valla që më po... Unë jam i prekazat. Po? Ja, ata në katën më rrehin mos mi hongër bilet deri te teta. Po dhe edhe mu zakonisht po unë e kishe për emision se mu s'om djeg në fakt. A vjen? Kishe bona që po. Valla djeg, valla po mu kuptos, vazhdoj. Okej. Kresh shkojmë me sosin tjetër. Ja. Që Unë të thirret- përgjigjem pyetje, të them. Ja e ki qito, ja e ki qito, Ja që to, ja. ja e ki opsionin e tretë. Unë e zgjodha Ja. opsionin e dytë, edhe se Ja ti na kene ru, po të hazi drejt. Po na keni një muja. Syt lot i ka mushi. Naga Knockdown në shkallën e Scoviltit mbi 400.000. Këshill fëmijët në shtëpi mos e provoni këto se për një më shumë djegsa na po mohon po nuk është bash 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 easy. Për me djeg që kjo. Jo, jo, vazhdo, po them kështu këshill se. Aha, si këshill. Po dhe jebe se na të i prekozit. A thove? A ti sa ti katunit me çata me çashtu palidhës. Që jam një me cenzurë, që shke? Ani Kreshani, që më bon? Ajde, ajde. Ja, dhe shto për provojmë. Ja, po provojmë. Veç pak një herë. Ja, në shtatë sham. Okej. Go. Qa të shumë që të ka dikë, s'ke kalzu kur isha kokë sës. Gjithës, po helëm. Okej. Unë do më përmbajt pak se... Aha. Veç pak. A dhe mirë për vetin, s'po pjeto më lesh. I vjen rani. Ja pishjoj. Nice. Nëse sot do të të... Aha, aha, aha. Hajde, hajde. Aha, jo, jo. Nëse sot do të... Hajde, jepi. Oh yeah. Oh shit. Nëse sot do të zhdukej fama, suksesi dhe leku, kush do të rrinte pranë teje realisht? Ke që ata që e di që kanë me nejtë. Apo të mi zbulu unë këto? Po dhe, No. That's privacy. Okej, do më thonë, njerëzit privat, normal, e logjikshme, që po thu, dhe Po dhe. zi unë e pse kësi pyetje, po thash hajt, mos po thu në emër, po ja, ty me zonë është problem. Jo, po jena në prill. Po, edhe moj thash vjen, Ja, na shta më zanë edhe në maj, po nuk është problem. Se në kushtem koncert. Okej, Kresh, Po. s'po të bëj, se më Që zakonisht... më ka syri, se vlotë. Hellfire në shkallën e Scovillit mbi 800.000. Kresh, shkoj me susën e radhës, okej, Let's do it, baba, Hellfire. let's do it. Ha? okej, është Që kuja... ka emnin? Hellfire. Vetë do emna të xhehenemit, i pas një do emna të këqij, o vëlla. Po, dhe vallaj, që tu na Se më kanë se më se më ofru ata për Manchesterit. diç. Kresh po ta qetë. Doj të kuqas, se kanë emrin ata. Kuku. Oh, oj, je, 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 je. Kis kish tahmil për musafir. Ja, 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 kuku. Ky për myt ke musafir. A i kom qitë dhonën njëjtë? Po nuk është me qitë një dojna me myt njëri tjetrin, a qa? Po, dhe, po, dora, dora, dora ronë. Kresh, uh, e kam një pyetje tjetër. Hajde. Po njerë pe kërkojnë bëj- pak sosën. A njerë po pyetjen para se tani s'po bënesh me po pyetjen. Po ne pyetjen njerë. Mos po më po, mos po të prehet pyetja në gjysh. Go! Po. Shko duke që jam? Hajde. No, është më mirë se qytet. Jo, Kresh, që ta që i kime si shim tash ti. po, Unë kam i kona. ja, nice, edhe mund. Kjo nuk është... Që, për Hajde, mu kjo pyetje. më e mirë, okej? Hajde, Okej. pyetje. Kresh, që i mungon Kreshës për momentin? Një miliard euro. Edhe mua. Ke ke nice. Që i ka gjetë dikush një miliard euro, që aty bëjmë se të mija aty. Hajde tjetra, valla, hajde. Okej. Okay. Jo, dhe këto për tur të kërë. Ja, nice, nice. Exoresco në shkallën e Scovillit mbi 1.4 milion. Po këtë shprehjet anglisht pi përdorin tonë. Po, po. Po. Po, ra, vallaj. Hajde, hajde me kamerë, po shpër, hajde, hajde, kështu, hajde, hajde, kështu, hajde, që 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 s'duk me myt artin, që njeri, kjo është armik i artit, qëre, qëre vëlla. Qëre, qëre çka ka i bën artit, veç qëre, qëre. Kjo nuk kjo nuk ka dip. Pa, e veç pak, e qëto? Pa njeri, pa Jo, shazut. kush është Tahiri? Valeri. Na. Djali miqës. Like vëlla ti këtu me notu vëlla, këto a di që miza me kalu krejt cof. Ja. Kjo pas ka bën jetë me myt. Ja, kjo, merci. Kjo pas ka bën jetë me myt, kush të ka çu? Shërbimi rës? Blerë. Çka ki më ne? Ja, mirë, kada. Ja, po ç'to kur më duhet apo dikoj na para dite, gjo mas dite. Let's do it. Relax. Let's do it. Hajde baba, hajde. Hajde, go. Arigato. Hajde. Mhm. Nice. Ujbi. Unë garantoj që ti pyetje s'ke me bo. Shumë nice. S'ke më pas ke Jo, san, s'kam valla. Hajde. Okej. Veç, që më kopin hemorroide dije që ti kemi të të që. Se për nëse e ke bo njerëz me mësu si tu, ato harru. Dhe në 12.000, pas na, 12 milion, ha? Dhe pas na qu. Jo, ti, veç këtë thyre këtë para se me ardhë. Jo, po të kallzoj, është në Frankfurt ajo si dilsh poshtë në katin e, e që më thonë, minus nishin e ki, është një hot dog. Është i famshëm në Frankfurt që hot dog e ka do me thonë deri në matë, deri matë naltën, deri në rekord botnor, ajo rekordi i rekordeve botnore. Nga ato se kom prek se s'du të më zuvi, që do me milion. Sa e ka me B, C, a din, ato e masin, son, ti më kallzove, s'kom ditë as që ka. Janë shkollët, po. Ma, a din çfarë po kom qef që e marrë në emision të tim? Po. Veç që më mësoj diçka, din qysh po matën këtu, sa në se kom qef me mësu gjithë diçka. Po e ki edhe natyrën se edhe e di si, si personazh këtu, Ja. o kogja ki qef me pas dituri, Ja. po nice. Nëse mëson diçka. Nice, nice. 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 Okej. Ëm Voodoo Reaper në shkallën e Scoville-it mbi 1.5 milion. Një mesazh që nuk e ke thënë kur publikisht për dikan, thuaj sot. Iza, Den, Zina, ju dua. Do të thomë janë Gruaja eme dhe fëmijët e mi. Okej. Përshëndesim. E keni një babë fantastik edhe një Burr, artist. një burr deri fantastik dikun. Nice. Ja, Okej, shkojmë me susën tjetër. Që e bëni njetë me thirë grunë tame këtu në mësër jo, që të e përdorim, qetërën vëlla. Kara, kara. Po. Okej. Të kanë hup edhe Po sosa ja, të kanë tupin. Tupin, tupin. No, no, I love it. Nice. Um, shkojmë me këtë sosën uh, voodoo. Okej. E ka një emër. Magji e zezë, ku, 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 këtë emra të kohë lartë të vëlla. E për me kjo e ka një veçanti që për mu djeg mas shumë ty. Ma shumë se kjo do të thonë fond. E ka, Si ato thonë që të këto. Edhe, jo, amo e kjo tjetër efekt. Jo. Okej. Shkojmë? Amo, Edhe shkojmë. Po qes shumë pak. Që vëlla që që ka dalë. Okej. Që, U, po, problem. Që të qitë të vëlla, si me Ja, nami, po. është nevoja. Po që aja ke si ujë të njero, blum. Jo, di që ke si ujë, me ama tahminin vëlla shko. Ej, mos shih kusure se unë çto e kam, ke qitë shumë ma shumë vetës. A? Ane, ku gjitha? Nice. Je mësuan. Hapa mua ato ma shumë. Je, be. Po, po. E, Player, a? Player, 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 fair play. Fair play, fair play, fair play. Nice, nice, nice. Thoni jo racizmit. No racism. Ja. Go. Po kjo është shije keqi, që akom njofi se shije, po. No. Ma kona kështë, ma kosh. Që të marrë 5 milionë që mos mbaj më shumë se inshallah i. Ane, që kjo është me Ma vonesë, u se vaku. ka dhe, që të kjo është... Mi step, hajde këtu mja hongër, nësë me se koka cirkuz. Më ka thënë këtu me na me na ftu fëmijë, këtu këtu. Pa më në spital. Mos me marr marre. Më mos me që më shqetëson se të kallzova. Nuk Shumë okej. Dhe në semi nës, try me. Okej. Nice. Më shkoj ishin letë të kojt. E kaj. I swear to God, man. Se e ki dhurat për neve, spicave s'tu. Oh, nice, faleminderit shumë. vesh. Ja, Këto me qitë lugën ose pirunën ose, you know. Ke. Edhe që. Edhe shkon, do më thonë, me brandin Spicy Show. Ja. Okej. Edhe pita. Ama, edhe në që na pintat jena të brendum. Po. E, e, tash. Kështë të akuzua të gjithë. Hajde, Ah, okej. pyetja. Pyetja. Ja. Që kjo është e djeksa që më pëlqen. Sta pëlqen. Ah, Që kjo është, Same- që kjo është same happiness, yeah, që kjo është happiness, I love it. Let's do it. A ke refuzu do njëherë një hit që sot u bo viral nga dikush tjetër? Po. Ja. Mirë. Ja. Kërë rëpit, ose, so sad. Let's do it, shit. Apo djeg? Po. Nice. Apo tu me dorë të tjetër? Ali, Ali. Mais non Ali! Pas tout de suite, celle-là elle est très très dure. Hein. Ali, monsieur, Ali. Ok, on y va. Shkojmë me sosën Më tjetër. kojnë, si, këtë. Po, I like it. Jo, ke e përballueshme. Edhe kjo. Ja. Qa, luti. Luti pikon! Loti nga syri, kur ti si shikon. Rita që ki sekund. Oh. Hajde. Veç, muj me thonë që kresha as ka pi ujë. As ka pi ujë. Këto janë që të O jem të mot me pio vëlla po lje. Se po më pikon sytë lëtë, se vërtet e shala. Unë e veç më me thonë faleminderit se challenge-in e ke kry. Okej. Okej. Ne do të kemi për teshën. Edhe kresh na e kemi zakon, do thonë sosën e fundit. Po? Na e morëm vesh për qef, nëse don me shku, se janë dy persona që kanë ardhur më herët, Ebro dhe Alba që kanë thy. Okej. Po besoj që Ja, ta shkojna mjaltë. Po, Po edhe nëse më teket e... edhe është mjarë të shtëpisë, seriozisht. Po këtë mjarë atje në shtëpisë. Po, më kanë njerë dosiru, pa di që Ndro dilerin. Oh yeah. Ta është bojnë Allah. Po, më Kemi kohë, apo thu jo, ja, ja, ja. A kum kry challenge-in? Po, po, tash ti, kjo është me thy rekordin. Ja, nuk du me thy rekordin. Po thua? E bjen ato që duplë që ajo, ta the rekordin. Është me barazu rekordin. me. Okej. Zë barazoj rekordin, the rekordin. Okej. Sorry. Okej. Ja. Uh, për me thy rekordin atë çfarë po bojnë? Hajde. Se ja shtojmë edhe çto. Ja. Po thu kështu një sos tjetër, a? Ja. Po. Po me porosit. Vinë emisionin ekstra vit, tjetër emision dhe e themi. Okej, nice. Shku Kur dush. Do thom e provojna që thot 12 milion. A më vish një? E bojna kështu për trip në TikTok. Ja. Një shkurt. Sa është këtë 2.5, a? Po 2.5. Okej. Okej. Do? Mirë. Ekskluziv. Nice. Ja. Kresha, faleminderit shumë. Mirë ta, bro. Që e kom pjesë e emisionit Spicy Show, edhe veç Ja. një këshill për njerëz që kanë me orë, a keni këshill, a më e morë qëmë Si s'hani djek siguron e mos gaboni më orë. Mm? Po, normal, Ula, respektuat. ula tok. Thanks, thanks, shumë shumë. Bravo, e, më faleminderit shumë edhe një herë. Po, nice. Allah, ne koni shekti me pytë. Nothing. Spicy Show. Spicy Show. Hot vibe. Good show. Spicy Show. Oh, oh, Spicy Show. Hot vibe. Good show.